Nga çanta nuk u lejuat të nxjerrë ndonjë gjë, por kundërshtimi ndaj marshit të shoqërisë civile, kë pjesëtari i sigurimit në selinë e PDK-s e vazhdoi fizikisht. Ai dhe kolegët e tij pamundsuan protestën e këtij grupi, të cilët po e kundërshtojnë projektligjin për financimin e partive politike. Me gjestin e tyre u nënvrikosën përfaqësuesit të organizatave joqeveritare. Kryetari Veseli të marrë masa në partijin e tij dhe në subjektin e tij për dhunën që ne kanë ushtruar sot me aktivistat të shoqërisë civile, që janë këtu për ta protestuar kundër këtij ligji. Marre! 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 E pasi që u qetësua situata, policia erdhi për të marrë me rastin. Sekretari i PDK-s Basri Mos Murati i tha klanit në telefon se rojet nuk lejojnë futjen e protestuesve brenda dhe se nuk kanë kohë të merren më shumë me këtë rast, pasi janë duke organizuar konventin e partisë. Marshi si i tillë filloi nga sheshi Skënderbeu, duke treguar edhe disa nga 27 pikat që po i kundërshtojnë nga ky projekt ligj. Dyfishimi i donacioneve të jashtme nga 2000 për persona fizik në 4000 dhe nga 10000 për persona juridik në 20000. Tek aleanca për ardhmërinë e Kosovës nuk i priti kush. Mirpo, pasi marshuesit shkuan, dikush u kujtes që t'i largoi këto fletushka me një herë. Njësoj kaluan edhe te Nisma Socialdemokrate e Lidhja Demokratike. Tek këto parti nuk u pa asnjëri i gjallë, e tek Partia Socialdemokrate, të cilët mund të përfitojnë si grup i ri parlamentar, ishte vetëm zyrtari për media. Derisa me pankart pro kërkesës e OEQ-ve dhe kundër ligjit, këta u pritën nga vetëvendosje, të cilët thonë se ky ligj është antikushtetues. Prohoritmat e aktivistëve që ligjit të ndalet nga qeveria apo nga deputetët që e votuan në lexim të parë nuk u ndalen për rreth 6 kilometra, sa u bë ky marsh.